Regjizori i njohur Edmond Budina, pas suksesit ndërkombëtar të filmit të Letrat e Erës, sapo ka mbaruar në Korçë zhirimet e filmit të ri që mban titullin të thyer. Problemet e realitetit shqiptar, si ndonjë ambientit, raporti prind-fëmijë, korrupsioni në nivel të lartë qeveritar, e mbi të gjitha, ndotja e shpirtit do të jenë pjesë e filmit më të ri të Budinës. Filmi do të shfaqet premierë në 19 shkurt në Kinema Millennium në Tiranë. Budina thot për Report TV se ky film ka mesazhe universale dhe rrëfen edhe fabulën intriguese të filmit. Një deputet që ka arritur majat prej korrupsionit, ai mohon ekzistencën e teatrit që ka qenë në murgime në burg që të mos humb reputacionin. Subjekti i filmit është një baba, kthehet nga Italia ku ka vuajtur një periudhë të gjatë në burg. Kthehet në Shqipëri, troket në portën ku ka pasur shtëpinë dhe shtëpia është, domethënë nuk gjen familjen që ka pasur dikur. Prej një komshiu mëson që djali është një politikan dhe një biznesmen i fuqishëm në Shqipëri, ndërsa e shoqja ka vite që nuk është më. Këtu pastaj fillon dhe drama e filmit. Filmi flet me gjuhën e fotografisë dhe mesazheve. Filmi ka një gamë të gjerë dhe ndotja është duke nisur që nga ndotja shpirtërore deri tek ndotja e ambientit, raporti i njerëzit me natyrën, me ambientin. Me këtë duhet të nënvizoj edhe kontrastin që ekziston në shoqërinë shqiptare, domethënë midis këtij realiteti të ashpër dhe vështirësive që njerëzit kanë të jetojnë. Është një dramë, do të thosha, e mosmirënjohjes. Kasti aktorëve që luan në filmin të thyer përbëhen nga Edmond Budina, Lajert Vasili, Zamira Kita, Nikola Lambro, Gladiola Hariza, Sotira Gjbratko, Altan Islami e të tjerë. Filmi i ri pas premierës në 19 shkurti do të shfaqet në 23 shkurt në kinemat e kryeqytetit. Ky film është i mbështetur nga qendra kinematografike dhe radiotelevizioni shqiptar dhe është një bashkëprodhim mes artistëve të vendeve Shqipëri, Itali, Maqedoni.